unë nuk juve faj. S'keni citadini dhe as kuptoni dot se si njëri ju mund tjetë krejt ndryshën a ju. Që jeni mëkuar me ujin e zi të punët mbrëndshme, të ngatruara, të shtrëmbra dhe të ndyrat Napoleonit Gjirizave, dhe jeni mësuar të vini vërdal si gomaricat e Zululandit Faik Beut, që jeni dritë shpirti aty prej ku na sheh sot, këmbe bufit prapë shthyer dhe kukuvajka ka lëngjyer, e se si luftoni për darën ju o trima, që kur shkur një gosht dhe një mbetet vrima. A do qumësht, a do dhal, gomaricat vinë vërdal, bandi, dandi, kandi, randi, rofte qof, salilandi. Po i tërë sori dhe sorolopi i gomaricave të këti katundi politik dhe mediatik të mblidhe dhe t'hidhet për pjet, nuk ka shans që t'ja vras për sri dursit e Shqipëris shansin historik të këti investimit transformus në çdo aspekt.